Ky është problemi se pse u dhanë parë, më falni minutë. Mentor, një minutë, jo, është subak shumë kjo. Personi që dërgoj të dhanët, personi dhe aparat, po ai person që dërgoj të dhanët, po ai person dhe aparat, e kush është ai që mund të besoj këtë jetim, pasaj dalë të kajo që thonë Zoti Bushati. Ky është një jetim i porositur, ky është një gjashtrikash. Sepse, Edi Rama nuk kishte nevojë të shpenzon të 100 darë. Të njëjtit person. Një jetim, nëse do bëhe në Tiran, do ishte i kontestuar, do ishte i papesushëm. Jo, bëhe atje, më falim ore, më falim në. Ndërsa, i bërë atje, i... I ndërur, me këndi gjuhe, unë në atë kohë, se po jemi këtune, në atë kohë, u tha se është raport shërbimesh, nuk e di, po unë e bëra publik, një gazetari ju dha një raport. Gazetari, serios, ja u them unë ju. I cili ishte i përkthyer nga anglishtja. I cili thoshte se FBI e solli dosjen, se Prokuroria e Tiranës kërkoi rrugën normale, vetë në proces të jetimit, e solli dosjen. Dhe ky burim thoshte dosja u bllokua nga ambasadorja Yuri Kim dhe nuk ju dha.